ne jemi të përbërmë prej dy komponenteve. Prej komponentit shpirt edhe prej trupit tonë. Kur këto dy bëjnë bashk, atëherë formohet edhe lind diçka që quhet nefs. Po. Ne e quajmë ego, ne e quajmë uni. Po. Mirë. Ky nefsi është pikërisht kjo dëshira jonë, kjo lakmia jonë për ekzistencë dhe për të vazhdu lloji jonë. Nefsi si nefs, një pjesë e tij quhet edhe nefsul emmare. Çfarë do të thotë? Që do të thotë shpirti, nefsi i cili ka prirje, ka tendencë për të na ftu ka e keqja, për të na damtu vetë neve. Kurse edhe i dërguari i Zotit, në fillim çdo ligjërat e tij ka kërkuar mbrojtje, ashtu siç e përmendet, nga Zoti, nga të këqijat e nefsit, nga se këtu buron. Shumica e të këqijave burojnë nga brendësia jonë, nga nefsi jonë. E një prej tyre, pjesë nefsit është edhe ajo që quhet kritiku patologjik, apo zhurmuesi i vazhdueshëm. Çka do të thotë ky kritiku patologjik? Ky kritiku patologjik është ai i cili na sulmon neve nga brenda, kur bëjmë ndonjë veprim të saktuar, edhe na gjykon dhe jep vendime kundër neve. Edhe zakonisht i ka të shkurta. Ti je dështak, ti je humbës, ti je dembel e kështu me radhë. Do forma e tij. Po, pra nuk ka nevojë të kemi ndonjë pengesë të jashtme sepse kemi këtë kritikun patologjik se po e quani jo që bëhet pengesë e brendshme, pra e pengojmë vetveten tonë. Edhe gjithmonë pas veprës. Edhe pavarësisht se çfarë vepre është, nëse bëjmë vepër të mirë, na qorton edhe na kritikon dhe thot pse nuk e ke bën më mirë, ndërsa nëse bëjmë keq, atëherë na qorton dhe kritikon pse ke bën një gjë të tillë aq keq. Po, kur lind ky kritikuesi patologjik? Si funksionon ai? Por a them se nefsi është pjesë përbërëse jona, do thotë ajo është aty. Mirë po, kur fillon funksionin e tij me përvojën e parë jetësore që e kemi. Edhe zakonisht përvoja jone e parë jetësore është me prindërit tanë. Kështu që prindërit janë ata që fillojnë përsëritjet negative edhe vendimet negative që ja bëjnë fëmijët. Ti nuk je i mirë, edhe kur dojnë ta dënojnë prindërit, fëmijët e tyre mundojnë t'i bindin se ata janë të këqij. Për këtë arsye unë jam duke të dënu ty. Edhe çfarë? Ti nuk je i shkollës, ti nuk je vajzë e mirë ose djalë i mirë, pastaj në shkollë, nga mësuesit, nga shoqëria, gjithmonë edhe kritikuesi patologjik i merr këto informata edhe i përdor kundër neve. Po, cili është qëllimi i tij final? Çfarë synon, ku mund na dërgoj ky kritikuesi patologjik dhe metodat cilat ai përdor? Po, qëllimi i tij final është na paralizoj. Së pari të fut tek ne frikën. Të fut tek ne frikën. Pasi fut te ne frikën, gjithsesi se fillojnë hezitimet e mosveprimit, fobitë e ndryshme, dëshpërimi, edhe heqja dorë për jetë, për me pas një jetë normale. Do thotë të paralizohet njeriu. Se vetëm nëse nuk veproj, atëherë nuk do të kem kritika nga vetja.